Ju s'e keni idenë fare se çfarë po ndodh në Shqipëri ditën e sotme. Jam këtu te Kryeministria dhe po shoh një numër shumë të madh njerëzish, të cilët janë mbledhur në një protestë të organizuar nga rrjetet sociale. Besoj e keni parë që të gjithë se çfarë është bërë në Zvërnec të Vlorës, me ato pamje dramatike po themi, ku një protestues tërhiqet zvarrë nga forcat policie të stilit paramilitar. Njerëzit sot janë mbledhur në një mënyrë spontane, shumë parti politike në këtë vend, çfarë s'bëjnë për të patur këto numra njerëzish që shikoni sot në këtë protestë. Ka shumë çuna dhe goca që janë të një moshe shumë të re dhe me thënë të drejtën, rrjetet sociale kanë bërë punën e tyre për t'i sensibilizuar dhe për të ardhur në këtë protestë. Situata këtë mbrëmje përballë kryeministrisë duket si ato ditët kur shqiptarët u mblodhën për të anulluar ligjin e armëve kimike. Është një temë që i ka prekur shqiptarët mu në kockë. Kur e djathta dhe e majta bëhen bashkë. Dihet shumë mirë që në Shqipëri nervi i protestave është totalisht i fjetur, por kjo e sotmja tregon që ka akoma shqiptarë që e duan vendin e tyre.